Sot është 62 vjeç dhe punon si sekretare, si duket Pipi, vajza që u bë ikon televizive në moshën 8 vjeç. Aktoria Inges Nilsson luajti filmin e famshëm Pipi dhe serialin me të njëjtin emër, i cili u transmetua në vitin 1969-1970. Historia legjendare e supervajzës me gërsheta, binjake, erdhi nga stilolapsi i Astrid Lindgren dhe miliona fëmijë ende mendojnë se ajo duket tamam ashtu si që portretizoi në ekranin e vogël. Inger zbuloi se ajo mësoi për audicionin duke parë televizion me babain e saj kur ishte 8 vjeç. Prezantuesja tha se ka në plan të filmojnë Pipin dhe se janë në kërkim të tre fëmijëve. Babai u kthye nga unë dhe më pyeti nëse doja të bëja një audicion dhe unë thash po. Ka thënë dikur aktoria, duke treguar se në atë kohë kanë aplikuar për casting 8000 vajza. Ajo mori rolin dhe më pas filloi suksesi maramendës. Megjithatë ajo pranoi se shkolla nuk ishte lehtë për të, por ajo mësoi se gjërat në jetë janë të mira dhe të këqija. Kjo ka qenë jeta ime kur isha 8 vjeç. Nuk dija ndryshe, më duhet të mësohesha. Inger fitoi çmimin për personazhin më popullor në televizion dhe filmin për këtë rol. Sot ajo është 62 vjeç. Punon si sekretare në një kompani dhe her pasere aktron në teatr. Dhe ja si duket sot aktoria që ka luajtur dikur Pipin.